Një stuhi diellore njëherë në shekull mund të ndez rrjetet e energjisë dhe të rrëzojë satelitët. Shumica e stuhive diellore janë mjaft të padëmshme, por her pas here, dielli mund të ngrosë stuhi jashtëzakonisht të fuqishme. Këto janë mjaft të forta, sa mund të shkaktojnë ndërprerje të gjerë të energjisë elektrike dhe të rrëzojnë satelitët. Ka më shumë gjasa se zakonisht të goditemi nga një stuhi super e fortë në vitet e ardhshme, thonë shkencëtarët. Dielli është gjithmonë i gazuar dhe i fryrë dhe kjo vazhdimisht dërgon energji diellore drejt tokës, por ndonjëherë është më serioze. Në një ditë mesatare, energjia e tij e madhe diellore shmanget pa shkaktuar shumë dëme, por her pas here dielli dërgon një stuhi aq të fuqishme sa mund të çajë fushat magnetike të tokës. Nëse një stuhi e tillë do të godiste nesër, do të shkaktonte kaos teknologjik që mund të sakatoj ekonomitë dhe të rrezikoj sigurinë dhe jetesën e njerëzve në mbar botën, sipas NASA-s. Kjo lloj stuhie e fortë gjeomagnetike mund të ndodhë në çdo kohë, por kjo bëhet më e mundshme gjatë një piku të aktivitetit diellor, i cili ndodh çdo 11 vjet kur linjat e fushës magnetike të diellit ngatërrohen më shumë.